11 nga 23 të ndaluarit për protestën e dhunshme në kalimash të Kuksit, ku dëmtua stacioni pagesës për tarifën e kalimit në rrugën e kombit, do të qëndrojnë në burg. Gjyqtari Alma Ahmeti vlerësoi masat e sigurisë këtë të mërkur, duke caktuar arrest me burg për 10 persona, arrest me burg për 20 ditë për një person dhe 12 të tjerë hetim në gjendje të lirë dhe arrest shtëpie. Janë këto pamjet e sallës numër 1 në gjykatën e Tiranës, ku ishte e tembushur për shkak të pranisë të ndaluarve, avokatëve, deputetëve të opozitës dhe policisë, dhe ku u dha vendimi për shtetasit e akuzuar për kundërshtim të policisë dhe dëmtim të pronës publike. Ky vendim shpallet në emër të Republikës. Gjykata vendosi të vlefsoj si të lishëm ndalimin e shtetasit Ahmet Tobli, i biri Dini dhe i Hanes, i datë lindjes 15/6/1952. Të caktoj si mas sigurimi personal ndaj të dyshuarit Ahmet Tobli, mas në sigurimi personal, detyrimi për të paraqitur policinë gjyqësore pashë. Vetë ndaluarit për këtë akuzë deklaruan se ata janë dhunuar dhe arrestuar padrejtisht, pasi kanë protestuar vetëm për taksën dhe s'kanë dhunuar asnjë gjë. Këto pretendime u rrëzuan nga organi akuzës që kërkoi vlerësimin e ligjshëm të ndalimit dhe hetimin e tyre me masa sigurie. Kjo seancë u planifikua të realizohej në gjykatën e Kuksit, por për shkak të pamundësisë fizike të gjykatës atje për një sallë që të mbante të ndaluarit, si dhe perimetrit të sigurisë, seanca u mbajt në Tiranë. Ndërkohë avokatët e personave të ndaluar u shprehën se do të apelojnë vendimin, pasi për ta arrestimet janë të palishme dhe oraret e procesverbaleve janë të falsifikuara.